Kaldërmi to po më shkon o si sho Që ma ke shu o qurkin mbi kro. Kosovare, si je? Mirë, ti si je? Mirë, ngom, ka munu ka deti basrisë rrugës. A vish këtu zyre të shefi se dole jashtë, e hajde fshije tugin me xhoker. Po be unë ty po ta fshi tu, a je mirë ti? Ej, a di po që gjithë kom ditë gjithë, kom thonë që nëntori ka më po pare. Bravo. Faleminderit, Djali Hoxhës. Bravo. Respekt. Gjithë ke pas sytë e pisit. Ta dish to. Faleminderit. Për çato ki përparum. Fal, a punon ti këtu, a? A, jo. Jo, unë jo, fakt e ki, ajo çika vjen masanej se. Po bre, po qëtu më kanë lonë me prit moti, ajo çika keq qëtu edhe heqi. Po du librit m'ia lon titullin Libërthi i jetës Tolit. Veç pak, libër, më shkruaj libër. Po me th th. Libërthi. Hajde. Haxhi Basri edhe ngom, e kam një kërkesë ekstra për ty. Fol. Shumë të ndihshme. Kosovar ma trajtu mirë, me bo Kosovar me trajtu keq. Vaj halli për ty. Ko më të borë cullak, ti je. Ti me borë cullak tash unë me prit desa të vje borë me dalë cullak me najta? Po, jo më veç Kosovar më trajtoj mirë, edhe çaq. Thirre ambulancën, thirre policin, thuj, e ka therr pe zemrës plast. U kry. E prejani shpotit, fatin shumë. Po i ka ka dajve, i ka ka dajve vet. I ka ka asaj nënës vet që i ka si Kjarkun e ka një gjarkun. A dish ti me fishlu kinezisht? Jo, kjo si çoban. Pa ja fishlu si kinez, pa ja ta lagi nonën. A ka bre nëj aplikim për punë se meta të prit që atje? Ja bre le fote aplikimi, të në shtë se po po zjafet, se vesh ty të pa të monge. Në shine gojën! Ta roshi gjoker unë, pishi zonam!